Frank Crespa. Mai mavi in noti città, burri me patalon skutra, 80 vjec, në formën e ti më të mirë. I famsh një liro. Petrit Guma. Ndër emrat më të mëdhej të historisë notit shqiptar. Ish kampion dhe rekordmen, mjeshtër i maf. Na nderoj sot me pjesëmarrjen e tij. Agim Qeraku, presidenti i Federatës Shqiptare të Notit, i cili bën gjithçka të mirë për këtë federatë dhe na ndjek në çdo aktivitet, jas për shoqatën e federatës. Përveç Federatës Notit, e thash dhe shpar, ky aktivitet është nisë totale dhe organizim i shoqatës veteranëve të Notit. Për këtë duhet një falendërim i veçantë, përveç sekretarit të bashkisë dhe federatës së Notit, i veçantë duhet për Pupin, që është kryetari i shoqatës veteranëve. Dhe mbas kaq vjetësh në Shqipëri, bëri të mundur që për veteranët të bëhet një garë e cila dhe zhvillohet në Notit shqiptar, mjeshtër i madh, mjeshtër sporti. Jani Kurti dhe ky emër i famshëm, në vitet 69, gazetat shkruan. Jani Kurti, motori i lokomotivës Durrësi. Ferdinand Gjoka, notari pasionant, na ka ndjekur prej vitesh dhe rezaton vetëm mirësi dhe pastërti. Shyqyri Kërpaci, një nga mikët e mi më të afërt, konkurrenti im i viteve 70 dhe bashkohës në ekipin kombëtar të Notit, mjeshtër sporti. Benjamin Lishi, pjesëtar i familjes famshme Lishi në Not dhe në Vatapol. Faleminderit. Telemak Dafa, një emër i njohur i Notit tonë, dhe i biri i babaj të Notit shqiptar, Taj Dafa, emrin e të cilit sot e mban pishina e Durrësit. Luan Rexha, emër shumë i njohur, një familje të madhe të Notit durrësak, të cilët kontribuojnë që nga çlirimi dhe në vazhdim me emra të mëdhej të sportit tonë. Faleminderit dhe urime. Lambi Naska, edhe ky emër i shkuar i Notit durrësak, i një familje të madhe notarësh, faleminderit Lambi. Fatmir Delalisi, mbreti i sprintit shqiptar, rekordmen i garave 50 metra e në pjesëmarrës në stafeta rekord. Emër i shkruar, djalë i mrekullueshëm, vjen nga Italia për të marrë pjesë në këtë aktivitet. Skënder Vukaj, ka ardhur posaçërisht nga Amerika për maratonën Idris Muça, të cilën e kishim planifikuar prej muajsh. Pjesëmarrës dhe pasionant.
Na ndjek gjithmonë në aktivitetet tona. Sa, përfaqësues i ekipit Lushnjës në vitet 80, notari shkëlqyer vjen nga Italia për të marrë pjesë në këtë aktivitet. Van Shyti, Mirteza Didati, kampion, ish kampion, ish rekordmen mik prej 50 viteve, nuk është. Faleminderit, fitoqi. Stefan Shëndi, e më rishquar i Nopit Sarandës. Ku Stefan? Edi Vasi. Djali punëtor dhe me rezultate i klubit sportiv Butrinti. E mbasere në djerë emra të faqë. Kujtim Kito, trenin nga Kosova që vjen posaçërisht për këtë aktivitet në Saran dhe në nderon në pjesë marrë në ti. Faleminderit. Kito, vjen nga Kosova së bashku me të shokin për pjesë marrë dhe nuk është hera e parë. Faleminderit, Ujdis. Këto ishin emrat që përzgjodhëm për këtë aktivitet, besoj nuk kemi arru ndonjë, duke ju falenderuar, fjalën e jap Zotit moderator. Faleminderit edhe për ju, organizatorëve të eventit paharrueshëm, me dëshirën që të tilla evente përkujtuese kemi edhe vitet e tjera, po kaq bukura, po kaq frymëzuese mbi gjitha për ato breza të cilët e trashëgojnë Notin, Notin e Sarandës dhe Obetën. Dhe në përkujtim të figurave si Idris Muço, ju urojmë të gjithëve një ditë këndshme dhe me emocione të paharrueshme për këtë aktivitet kaq mrekullueshëm. Faleminderit edhe një herë organizatorëve. Shoqatës së veteranëve të Notit, federatës, si dhe kryetarit të bashkisë. Gjithashtu, faleminderit.